Oh, wait, or another. I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way over. Norma, być pak czy tu? Anes. Çelma. Dilane. Dilane. Povězme Imran. Potom. Abdülkreti mi? Po më doko dve ta diçka, Abdülkreti mi? Kemron. Çka po tani në ti ku kesh mëra? Po, për dërisa tjetësh me mu, tjetojmë bashk. Kësha pas qef me dit ku për qanatën. Po ti jam të vetë ditë për shpis. Po ti vetë për bje punë me të thonë delë, edhe nuk po mëj me durun qa gjendje, besom nuk po mëj me të pa që ashtë. Kur i thu diku i delë për shpis, nuk ka qka ti intereson ku shkon mandej. Ku fjetë? Në hotel fleta. A dole me nëjë të në? Po, dola. Me kënë? Qëka t'interesën ty me këndalion?
mu po më intereson. Po më intereson se du më t'kallë zuqi prom ta natë një më konë shumë keq. Edhe kom pas probleme frimare, kom pas probleme kokëvimbje. Kom thirë në telefon një 100 herë po më do këtë kom thirë dhe non stop e ke pas telefonin më shelë. Qka nëse mu më kishë ndodhë diçka më bramë? Qka nëse mu më kishë ndodhë diçka, ajtë? Jam e sigurt 1000% që s'kish interesu. As ta kish një bile. Jam e sigurt. Edhe kur ta kishësh pse më tani? Flen sa dush, rrim badi hova, pim badi hova. Edhe me cigare më rëpët maj, edhe me cigare pët maj, pse më? Zdi pse më tani ti? Po, bal, mos e mi ki përmen një mi herë. Më ke lodhë, besom që më ke lodhë. Kom lodhë, a? Po, më ke lodhë. Unë kom lodhë. Qka e të boti që po lodhësh? Ha? Apo punën nëjsen që mu lodha? A mësi ka menon qësh me mbjetu, qësh me bo pare, qësh... A i ka menon për tarë më në heqa jo? A i ka menon vëqësh më më shfrydzu mu? Nuk e di qësh po ki ftyrë më më këshirë në sy. Hiq më sën këshirë! Hiq më sën këshirë se nuk ki gru, nuk i ka menon që ki gru! A menon që ki me pas fmi? A i ka menon këtë sena jo? Bol mo. Gjedhja njëse para mu, për lëma ndë i ma lepë fajnë mu. I përse i cenët 1000000 herë. Ngëm diqka. Ngëm, lutna. Përderi sa tjeto ish qëtu me mu. E kom për detyr më t'kallë dzu që i shumë keqë. Besëm që në rrugë t'gabume i t'u shku. Në rrugë gabume. Po në rrugë gabume e të shku. Zdjaj të e pa vetën. Se nuk është kata njim për kur gjëheq. Nuk është kata njim për mu. Nuk është kata njim për asë një sen tjetër nuk është kata njim. Shumë a mirë i shkon me pranun fillim e thonë që ka dalë. Unë s'ku kshna i gatshme me majtë femen. S'ku kshna i gatshme me kriju familje. Edhe t'kisha kuptu. Shumë thjeshtë o kje punë. E kisha gjithë bile dikon tjetër. Dikon që është njeri, bile, dikon që është kujdes për mua, jo si te, si qyçan këto. Qyçan. Po si qyçan, shumë si qyçan. Pse nuk përshkon me gjithë dikon tjetër? Normal që e gjithë, edhe pse jam qysh jam halom këshyri me shkujt. Po ti fort po mi përmen për këto të mundësi tu ama për para me gjithë dikon tjetër. Mundësh me zgjedhë, shko. Pse nuk përshkon me zgjedhë, shko zgjedhë, shko me njëherë mundësh me zgjedhë. Mundesh me zjedh një matë mirë se unë. Së më kalëzën ku e konë mëram. Që sa më gajtë vedi që pësë më kalëzën ku e konë mëram. A më s'kete e nisi? Më së përzi e nisin mes neve. Kalëzën drejt, a më s'kete e nisi? Unë thash më së përzi e nisin këtu. Unë e di pëse e përzi e nisin këtu. Shumë mirë e di pse e përzi e nisin. Se aj është ka të njëfto me qika të reja, me si pëshuravica, që aloj ma nana baba, edhe ti të natë nuk këthesh në shpe. Ka të lutë, nana, lumës, vishë mësë të pra. Ku fjetë e mbrojmë? Ku kum pas me fjetë, të e nisi kum fjetë. Të e nisi atë shoqë të e nisit. Të e nisi, bre? Pse por rënë? Unë sot e thira e nisin telefon, bre. Pse me fide? Sot e thira e nisin telefon, pse ti dush me thirë e nisin telefon? Pse ti dush me marrë telefonin tam edhe me kontrolu për çdo ditë me thirë shokët e mi? Për çka? A di pse i thirë? Pse i thirë? Pse po ma mshel telefonin? A di pse ta mshel telefonin? A di pse ta mshel telefonin? Se si dal, me një thirin e parë bën, vetë ku je, me kon je, çka i ka bën? Nuk muj mo me t'u përgjigj për gjithçka. Nuk munësh, a? Nuk muj. Unë du me ditë, a e du t'aku me dikën tjetër.
Se ti me paret mia, mu taku me dikon tjetër, kur jo? Prej prom, kur më ke thonë dil për shpisë, për mu ka fillu një epokë, re. Qfar epokë, bre? Epoka lemrahat, mos t'intereson. A ki ti gru? Për momentin, drejt që jo gru. Aha, e me këtë dreqin, a më s'ke nënshkru rasesh një lidhje martesore? Kom nënshkru pak martesore. Dhe mundet më ndodhë që prej dje mundet mos me vlejt. A je sigur? Ma mirë me mlon mu rahat. Me më kuptu dhe ti mu. A po më kuptan ti mu që më t'kuptu në ty? Unë ty t'kuptoj për çdo nat. Nale televizionin se po më pengon drita televizorit. Nuk po muna me flejt, njësh me kom se po më dhamin. Bo ma pak masaj në kry. Nuk po muaj mu me qukshtut. A po do mu koma qet? Po, po du mu koni qet. Shko t'je nisi pro aki ma qet. Shko? Po normal t'je nisi është ma qet. Kujshit nuk jathirin policin. Të nesërmen nuk i vje keq mi përshëndet kujshit se kam bërti gjithë natën e gatë. Dhe me thëm po do munda. Ti pe bjen punën munda. Unë përbi punë mundoha. Thuje, hajde, thuje, apo do mundoha. Hajde dhe thuje, hajde, thuje, apo do mundoha, hajde. Qka po do me të thunë? Apo do mundoha? Po, po do mundoha, po du mundoha. Që dy vjetë unë e prënë të mizikun bërë shka ku i te, e te e din që shka ku më bo për ty. A bove që da ti qka? Qka po do me tregu? Tu kësha lu me më kalzu drejt. Urna. A më ke dosh në herë? A më ke dosh në herë? Ti e din që t'kom dasht. Po mua nuk po mëj me dasht. Ti nuk po më trajton si mashkullin tën. Ti po më trajton si fëmijën tën. Nuk mujna mundoha qka qëllat. E di. E fëmija? Unë nuk kom dasht fëmi, prej fillimit kom thonë që nuk du fëmi, ti ki insistu për fëmi. Ti vet ke dasht fëmi, ti vet ke dasht fëmi, qka e të folë? Fëmija është ju, ti mos ma përmen mu fëmin. Fëmija është i joti. Fëmija është i joti, ma e bon qka dush mu, mos ma përmen mu fëmin. Nuk e du këtë fëmi, nuk e du, asunë nuk e du, ma, nuk e du, kur ti nuk e don, asunë nuk e du, asunë nuk e du, nuk e du, është i joti. A nuk ju më kujdes, bo? Shumë, e kete pru. Ku përshkan? Më falë, Flora. Po më duke si e ka kuptonë. A nuk jom kujdes bol për ty? Je kujdes e kite pru me mirësjelje. Fajti kom une, unë jom fajtor për këtë senet që t'kam dollë ty. Vëtëm lem qetë, po du më shku. Po du më largu. Qetë të shku, veç pak prit. Dura dhe që pak pas të shku. A se po marë frim. Ma shpet frim. Mirë që shku. A se po marë frim. O, po të shra veç ka të alis tash po shkojmë. Mirë, ma shpet. Veç e co ti na po shkojmë. Ki prit që nësa, pritëm edhe pak, dhe qa të shkojmë spital. Mosë më bo presion ma shumë. Po nuk shkon ma shpejt, prit! O ma shpejt ljuta, o ma shpejt ljuta!
Greg, don't go now! Don't go now! Thank you.